Jemi rikthyer në pjesën e dytë të emisionit në Shënjestër dhe do të ndalemi sërish tek eliminimi mafiozi Gentian Betjas, po këtë herë do ta rikthejmë ngjarjen parë në sytë dëshmitarit okular një shtetas jordanes. Ndjekim dokumentarin. A mundet jetë kjo një nga vrasjet më të sofistikuara? Ku grupi kriminal që kreu ekzekutimin e Gentian Betjas, brënda oborit të banesës ati, të jetë reguara që kujdesëm në levizje, sa të ketë fshirë gjdo gjurëm të mundshme të vrasjes. Edhepse kanë kaluar më shumë se një muaj nga dita ekzekutimit edhe krimi mund të duke deri diku perfekt, dhe pavarësisht mënyrës gati sterile të bërit të punës, duket se ju gjithka ka shkuar në perfekcion për togën e qitësve dhe porosicit e vrasjes, të cilët me sa duket, gjatë largimit të tyre nga vendi ngjarjes, në arratin për t'i shpëtuar policisë. Nuk kanë mundur t'i shpëtojnë kamerave të sigurisë, por edhe syrit të dëshmitarve okular, të cilët i kanë parë të maskuar jo shumë larg vendit të ngjarjes. Vetëm pak minuta pasi krimi u konsumua pas ditën e datës 15 mars, në fratin Larush të Fushkrujës. Për herë të parë, emisioni në Shënjestër do të publikojë nëpërmjet këtij rrëfimi se çfarë ndodhi në orët që pasuan vrasjen e Gentian Betjas, ku të arrestuar tashmë janë Ilir Beqaraj, i cili mban edhe mbi emrat Brahimi dhe Manchevari, lindur në Milot, por banues në Tiranë, si dhe Edison Haxhiu, dhe ky, lindur në Milot dhe banues në kryeqytet, të dy me arsim 8 vjeçar, po ku i pari jeton në një nga vilat e komplekseve luksoze në periferi të Tiranës. Por ajo çka duket se i ka tradhtuar dy të ndaluarit e parë mbi këtë ngjarje kriminale, ka qenë lëvizja e një automjeti tip Golf i Zi pranë vendit ku u dojq makina autorëve. Automjet që është parë të lëviz me shpejtësi pranë fshatit Hasan, ku dhe u gjeti shkrumbuar mjeti tip Land Rover, i dyshuar se u përdor në krim. Më datë 15 mars 2024, rreth orës 16:14, persona të paidentifikuar kanë vrarë me armë zjarri në ambientet brenda oborrit të banesës së tij, në fshatin Larushk të Fushkrujës, shtetasin Gentian Betja, ku autorët pasi kanë realizuar qëllimin kriminal janë larguar me një automjet të markës Land Rover Discovery me ngjyrë të zezë që pak minuta më pas e kanë braktisur dhe djegur në fshatin Hasan të Fushkrujës. Por ndërsa mendoj se krimi u krye nga një makinë vetme, në këtë rast të Land Rover Discovery, grupi hetuesve ka bindjen se në këtë ngjarje të pranishme kanë qenë dy automjete, që më pas kanë ndarë rrugët e tyre. Një nga këta automjete, të identifikuar edhe nga kamerat e sigurisë, është edhe një Golf i Zi, që më pas u verifikua se i përkiste shtetasit Edison Haxhiu, tashmë të ndaluar nga policia. Nga këqyrja paraprake e kamerave të sigurisë të marra nga një subjekt privat në rrugën kryesore, që lidhet me rrugicën që të dërgon në banesën e shtetasit Gentian Betja, rezulton se në orën 16:14 aty futet një automjet në duke i markës Land Rover Discovery me ngjyrë të zezë, që 2 minuta më pas në orën 16:16 largohet duke dalë në rrugën kryesore dhe lëvizur në drejtim të mbikalimit të Fushkrujës. Nga të dhënat e siguruara në rrugë operative, është mësuar se autorët pasi kanë ndjekur mjetin e markës Land Rover në fshatin Hasan Fushkruj, janë ndarë dhe larguar në drejtime të ndryshme, përkatësisht me një automjet tip Golf me ngjyrë të zezë pa targ në pjesën e pasme dhe një mjet tjetër. Po ndërsa automjeti tip Land Rover që u pa të hynte dhe të dilte në harkun kohor të 2 minutave në rrugicën që të çon në banesën ku më pas u pragën Gentian Betja, u verifikua që ishte i vjedhur në muajin korrik të vitit 2023 në qytetin e Shkodrës. Ndërsa targat në Tiranë në fillim të vitit 2024. Mjeti tjetër tip Golf i Zi, i dyshuar se është përdorur në krim, është parë të lëviz pa targa të pasme, pranë vendit ku po digje makina autorëve. Nga këqyrja e kamerave të sigurisë të subjekteve private pranë vendit ku po digje makina Land Rover Discovery në fshatin Hasan të Fushkrujës, është parë të lëviz me shpejtësi një automjet tip Golf me ngjyrë të zezë, që më pas konstatohet në autostradë në sens lëvizje e Fushkruj-Vor dhe teksa futet në fshatin Bubsh, mjeti tip Golf me ngjyrë të zezë që rezulton se nuk ka targ të pasme. Por kjo nuk është lëvizja e vetme që mjeti tip Golf kryen përgjatë këtij intervali kohor. Edhe pse në momentin e parë grupi hetues nuk mundi të shquajë nëpërmjet pamjeve filmike targën në pjesën e përparme të automjetit, në mungesë të atyre të pasme, kjo gjë u mundësua pasi kjo makinë shikohet teksa lëviz në një tjetër itinerar. Të herë, vetëm 25 minuta pasi ishte kryer vrasja Gentian Betjas në zonën e Ishmit në Durrës. Ktu, ku nëpërmjet targës u arriti të identifikojë edhe pronari automjetit.
Në orën 16:40, automjeti Golf shfaqet në lëvizjen e ishëm nga ku dallohet targa e parë AB960GG. Nga verifikimet në sistemin e gjoba, rezulton se targa AB960GG i përket automjetit të markës Volkswagen, modeli Golf me ngjyrë të zezë. Në pronësi të shtetasit Edison Haxhiu, lindur në Milot dhe banues në Tiranë, automjet që figuron alert pasi më datë 12 gusht 2022 është konstatuar nga radarët e policisë rrugore duke qarkulluar në aksin rrugor Laç-Thuman me shpejtësi të normave të lejuara. Do të ishte pikërisht ky konstatim që do të çonte edhe në identifikimin e një personi të dytë. Që edhe këtu dyshohet se është një nga personat që ka marrë pjesë si bashkëpunëtor në vrasjen e Gentian Betjas. Pas ditën e 15 marsit në serën në oborrin e banesës së tij, në fshatin Larushk të Fushkrujës. Ky person do të ishte Ilir Beqaraj, që mbante edhe mbiemrat Brahimi dhe Mançellari, i cili del se kishte hyrje dalje të shumta nga pikat kufitare me mjetin tip Golf të zi, bashkë me pronarin e këtij automjeti, Edison Haxhiu, dhe një person të tretë të identifikuar me inicialet AM. Nga verifikimet në sistemet që administrohen nga policia e shtetit, rezulton se me automjetin e markës Golf me targa AB960GG kanë udhëtuar dhe janë regjistruar në hyrje dalje të vendkalimeve kufitare përveç pronarit, Edison Haxhiu dhe shtetasi AM dhe Ilir Beqara, alias Brahimi apo Mançellari, lindur në Milot dhe banues në Tiranë, ku në vijim janë administruar dhe e kqyrur pamjet filmike përgjatë itinerarit që dyshohet se kanë përshkruar autorët për t'u afruar dhe larguar nga vendi i ngjarjes. Por dëshmia më me interes për grupin e tues është ajo i një shtetasi të huaj me banim në Shqipëri, i cili gjatë orës ku ndodhi krimi, ka mundur të shikoj dy persona të dyshim të maskuar në rrugë. Gjatë fazës e hetimeve janë administruar dëshmi të familjarëve të viktimës si edhe të dëshmitarve okular, ndër të cilët edhe shtetasi JL, lindur në Jordani dhe banues në Tiranë, i cili ndër të tjera ka deklaruar se më datë 15 mars 2024, rreth orës 16:30, ka qenë duke dhëtuar nga ura e gjollës në drejtim të fabrikës së cimentos Fushkruj, duke ndjekur itinerarin ura e gjollës North Park, më pas rrugën dytësore përmes fshatit Asan që të nxjerrte te karburanti në aksin kryesor Fushkruj-Thuman. Pikërisht në këtë aks rrugor ai thotë se ka parë të ndaluar në rrugë dy makina, midis tyre edhe një Golf të zi. Po ajo që dalloi ishte se ky automjet nuk kishte targa në pjesën e pasme të tij. Ndërkohë që në këmbë pranë mjeteve, midis tyre edhe një motor katër rrotësh, qëndronin tre persona me kapuç të zi në kokë, ndërsa dy të tjerë ndodheshin në mjetin Golf të zi. Sa po kalova kryqëzimin e rrugës dytësore në rrugën që të nxjerrte te karburanti, përpara automjetit tim unë pash dy motora katër rrotësh, një automjet Golf të zi, model 56 tip i ri, pa targa në pjesën e pasme, si dhe një automjet tjetër me ngjyrë gri që targën nuk ja fiksova dot. Më tej në dëshminë e tij, dëshmitari okular tregoi se në këmbë përpara këtyre mjeteve qëndronin edhe tre persona, të cilët ishin të mbathur me veshje jo normale për përditshmërinë, gjë që atij i bëri përshtypje dhe i dha mundësinë t'i dokumentoj si imazhe. Një skenë që për të dukej më shumë si një skenë xhirimi filmi, se sa një mendim se këta njerëz ishin këtu si personazhe të një ngjarje kriminale që kishte ndodhur vetëm pak minuta më herët, jo shumë larg vendit ku ai pa. Ajo që konstatova më tej është se në afërsi të këtyre automjeteve dhe motorave ndodheshin tre persona që qëndronin në këmbë, ndërsa dy të tjerë, shoferi dhe pasagjeri i përparm, ndodheshin në mjetin tip Golf të zi. Ajo që munda të dalloj më tej është se të tre persona që qëndronin në këmbë, në rrugë pranë motorve, kishin kapuçin e xhupave në kokë dhe nuk i kanë hequr për asnjë moment, dhe ata po qëndronin pothuaj ngjitur me mjetin tip Golf dhe po flisin me njëri tjetrin. Në kushtet të tilla, drejtuesi i mjetit thotë se i ndjeri friksuar. Mendimi i parë që i shkoi nëpër mend ishte të largohej menjëherë nga ai pozicion ku kishte ndaluar me makinën e tij. Ai tregon se pavarësisht se lëvizin nga aty, frika e shoqëroi edhe më pas, pasi në një moment mjeti tip Golf i zi ju vun ka pas, ose ashtu ai pati ndjesinë atë moment se po e ndiqnin. Në këtë situatë, unë u ndjeva e friksuar dhe vendosa t'i kaloj anash mjeteve të dyshimta që kishin dalur në rrugë, por vetëm pasi lëviza rreth 100 metra para se të dilja në rrugën kryesore, unë vura re pas meje mjetin tip Golf të zi që po ma bënte me drita dhe që po kërkonte t'i hapja rrugën dhe të kaloja përpara. Kjo ishte hera e fundi që e pash mjetin Golf të zi, pasi ndërsa para kaloj,
Ky mjet shtoi shpejtësinë deri në kryqëzimin e aksit kryesor rrugor Fushkruj-Laq dhe më pas u kthye djathtas në drejtim të Fushkrujës. Do të ishte kjo dëshmi dhe pamjet filmike të siguruara në itinerarin komendohet se lëvizën vrasësit e Gentia Betjas pas drekën e datës 15 mars 2024, ku krahas automjetit Land Rover Discovery, pranfshatit ku u doj kjo makinë, u patë lëvizë edhe një Golf i Zi, që përkonte me atë të deklaruar nga dëshmitari okular, që çuan grupin e tues në ndjekjen e këtij automjeti. Dhe lëvizjet që kjo makinë kishte kryer gjatë këtij intervali kohor, ku vetëm disa ditë pas krimit, grupet e vëzhgimit të policisë mundën të ndalojnë pronarin e këtij automjeti, që siç tham, ishte Edison Haxhiu, i cili u shoqërua në polici, ndërsa po lante makinën e tij pranë një qendre tregtare në Tiranë. E njëjta makinë që thuhet se u patë lëvizte pranë automjetit të djegur nga autorët në fshatin Hasan të Fushkrujës. Fal metodave speciale të hetimit u bën mundur që rrethorës 21:20 të datës 19 mars 2024 të ndalohej shtetasi Edison Haxhiu, i cili në këtë moment u konstatua në ambientin e një lavazhi automjetesh pranë një qendre tregtare, teksa po lante automjetin e markës Volkswagen Golf me ngjyrë të zezë me targa AB960GG. Gjatë kontrollit në banesën e Edison Haxhiu, por edhe i Bir Beqaraj, që mban edhe mbi emrat Brahimi dhe Manxhallari, policia mundi të gjejë një arsenal armësh, si dhe një sër dokumentash me siguri të falsifikuara. Gjatë kontrollit u ushtrua në banesën e shtetasit Ilir Beqaraj, që mban edhe mbi emrat Brahimi dhe Manxhallari, në një nga komplekset luksoze në Tiranë u gjetën një pistolet Walther me 8 fishek, një armgjahu Benelli, një brez me 29 fishek armësh zjarri, 5 pajisje si ato të radiomarse dhënëse me mbishkrimin Midland XT-70, një pasaport lëshuar nga Republika e Kosovës në emër të shtetasit BA e dyshuar e falsifikuar, një kartë identiteti e Republikës së Kosovës në emër të shtetasit BA e dyshuar e falsifikuar, dy celular të markave iPhone dhe një markë Samsung e të tjera. Po ndërsa nda Ilir Beqaraj i rëndon akuza e armbajtjes pa leje dhe falsifikimit të dokumenteve, akuzën dhe Edison Haxhiut, nëse vërtetohet, është edhe më e rëndë. Po i mendohet se ka siguruar kushtet si dhe mjetet për të kryer vrasjen e Gentian Betjas më datë 15 mars 2024 në oborrin e banesës së tij të fundit në fshatin Larushk të Fushkrujës. Trupi gjykues çmoi si të ligjshëm masën e arrestit me burg ndaj shtetasit Ilir Beqaraj, të arrestuar në flagrancë si dyshuar për kryerjen e veprës penale, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, si dhe falsifikimi i dokumenteve, si dhe vlerësimin e ligjshëm të ndalimit ndaj shtetasit Edison Haxhiu, i dyshuar për kryerjen e veprës penale, sigurimi i kushteve dhe mjeteve materiale për të kryer vrasje dhe caktimin e masës së sigurimit, arrest në burg ndaj tij. Po kush është porositi i vërtetë i ekzekutimit të Gentian Betjas? Ti personazhi të shumë përfshirë në ngjarjet kriminale që lidhen kryesisht me Niklën, i cili kishte dijeni edhe për shumë krimet e tjera që kishin ndodhur në harkun kohor të 10 viteve të fundit, ku në mos ishte drejt për drejt implikuar, të paktën kishte dijeni apo besohej se kishte tradhtuar ata që deri dje u shërbente. Një njeri, të cilët grupi apo grupet rivale i ishin qepur këmba këmbës për ta vrarë që nga viti 2016, por që nuk ishin mundur ta bënin një gjë të tillë, por që vrasjen e tij e mundsuan vetëm pas ditën e datës 15 mars 2024. Ndërsa ishte kthyer përkohësisht në banesën e tij, aty ku grupi i qitësve për të siguruar që shënjestrën e kishin përballë tyre dhe nuk ishte më mundësi shpëtimi, e konfirmuan praninë e tij edhe me anë të një fotografie. Gjatë kqyrjes së vendit të ngjarjes, brenda rrethimit të banesës afër murit jugor, u gjet kufoma e shtetasit Gentian Betja, ndërsa brenda një sere prej plasmasi që ndodhet brenda borrit u gjetën 46 gëzhoja, si dhe një foto e seksit mashkull me përmasa 4x6 cm. Por do të jetë ky epilogu i zbardhjes së vrasjes së Gentian Betjas dhe arsyeve të vërteta që çuan ekzekutimin e tij. Edhe pse deri më tani dy personat e ndaluar, Edison Haxhiu dhe Ilir Beqaraj, kanë zgjedhur të mbytin gojën përpara grupit hetues dhe të mos bashkëpunojnë me drejtësinë. Ndërkohë që një nga pistat e mundshme të vrasjes së Gentian Betjas vazhdon të jetë përfshirje në ekzekutimin e trefisht të ndodhur në mbikalimin e Fushkrujës më datë 17 korrik 2022 të Brilan Martinaj, ushuriri të bosit kumari Tervis Martinaj. Edhe ky është dukur që nga gushti i këtij viti, si dhe një seri ngjarjesh kriminale që pasuan, u thuhet se pas tyre qëndron hija e vetë mbretit të zhdukur të Bixhozit. I
Jemi rikthyer në Shënjestër. Sokol, policia e shtetit u duk se sikur e zbardhi eliminimin mafioz të Gentian Betjat, përsa kohë pak kohë më parë bëri një njoftim zyrtar dhe tha që kishte arrestuar dy nga persona të cilët mund të ishin të përfshirë në mënyrë indirekte si ndihmës të autorëve të krimit apo përmbajtje pa leje. Sot pas kaq kohësh nuk ka një autor të dyshuar si ekzekutor. Si e sheh këtë çështje? Është afër apo larg policia autorësisë këtij krimi? Besoj nga informacionet që kam marrë nga ata që po hetojnë edhe çështjen, janë afër, por ka një vështirësi. Që gjitha dyshimet mbi ata që kanë porositur, dyshimet policore, jo se ato janë të vërtetuara shkencërisht, të gjithë personave të cilët mund të kishin paguar për eliminimin e Betjas, nuk ndodhi asnjëri në Republikën e Shqipërisë ditën e ekzekutimit. Pra kjo është alibia më e fortë ligjore. Dhe në këtë mes, pastaj, bijem në se cili mund të ishte ai që e porositi. Porositi, në rastin konkret, nuk mund të lidhet me vendin e ekzekutimit. Ata që dyshon policia. Edhe reagimi, se bëhet fjalë për fushkruj. Ky mbas është rasti i parë që janë arrestuar persona të cilët kanë dhënë ndihmë atë ditë që kanë dhënë ndihmë atë ditë në ekzekutim. Bëhet fjalë për një zonë ku nuk ndihmohet shteti, edhe sikur të jesh në vështirësi, edhe sikur të jesh në hasmëri me tjetrin, edhe sikur të jetë ai njeriu që të ka gjatë borxh, ti kundra ti kur nuk bashkunon me policinë, kjo është një karakteristikë e zonës, nuk mund të bësh asnjë bashkëpunues me shtetin shqiptar, shumë e vështirë, edhe të arrestuarit për çfarë do lloj arsye nuk do bashkëpunonin dhe nuk do jepnin kur një të dhënë se kë kishin ndihmuar dhe kë larguan nga fushkruja si ekzekutor. Ka disa dyshime konkrete mbi persona të caktuar të cilët kanë kryer ekzekutimin fizik, por edhe ata nuk po lidhen dot me një provë shkencore për t'i dërguar në një paraburgim dhe për të kërkuar një mas sigurie për ta. Është shumë e vështirë, nuk është kaq e thjeshtë që në një realizim krimi në një mënyrë të tillë të gjesh prova shkencore, se për prova të tjera, për dyshime, policia ka një database shumë të madh në rastin konkret lidhur vetëm me këtë çështje. Mos harrojmë që kemi dhe një, si të thuash, një konglomerat dhe një bashkim të gjithë personave të interesuar për ekzekutimin e Betjas. Ishte një personazh i cili dyshohej, pavarësisht se nuk ishte bërë kur një burg për një vrasje, dyshohej për pjesëmarrje në disa grupe që kishin kryer vrasje me pagesë, pra ishin dyshime të gjitha, dhe shumë e vështirë për të dalë se cili ishte porositësi, duke qenë se kur janë shumë, mund të jetë edhe një person i cili nuk është i dyshuari i pari policisë, po mund të jetë i dyshuari i shtatë. Dhe çuditërisht dhe kryesisht, sikur ta bënin me fjalë të gjithë personat të cilët kishin interes për ekzekutimin e tij ose ishin në konflikt me të, në atë kohë policisi rezultoi në tim se ishin gjithë në Dubai. Zonja Imeraj, në atentatin e parë ku mbeti i vrarë Kunati Gentian Betjas dhe u plagosën fëmijët e tij të mitur, policia e shtetit arrestoi fillimisht si dyshuar dhe më pas i ngriti vetëm akuzën e armbajtjes pa leje, por edhe atë akuzë ja rrezoi më pas Walter Bamit. Ai tashmë është i lirë, nuk ka asnjë akuzë, asnjë problem me drejtësinë lidhje me atentatin e parë, ndërkohë që po ashtu në këtë atentat që u finalizua për fat keq duke ekzekutuar atë, janë dy persona të cilët janë të lidhur në mënyrë indirekte me këtë ngjarje. Besoni që për mënyrën se si zhvillohen ngjarjet në Shqipëri, edhe kjo dosje do të ketë të njëjtin fat si e para? Tashin ne shpresojmë që çështja të mos ketë të njëjtin fat si çështja e parë. Çështja e parë vijon edhe ajo të jetë në hetim, patjetër, po, nuk është mbyllur si procesi hetimor. Ndoshta duhet parë roli dhe përfshirja në veprë penale e këtyre dy personave të arrestuar për ngjarjen e fundit. Pra për pasojën e ardhur vrasjen e Gentian Betjas, dhe duhet parë se sa DNA kanë ata për ngjarjen dhe se sa të përfshirë janë në këtë ngjarje. Le të shpresojmë që arrestimi i tyre të mos ketë ardhur si rezultat i faktit që organet hetimore, se nuk po
evidentoj këtu vetëm policinë, por sepse për aq kohë sa ata janë me masa sigurimi personal, domethënë që kanë qenë organet hetimore dhe që kanë mbështetur dhe një dyshim të arsyeshëm të bazuar në prova përpara gjykatës që këta mund të kenë kryer një vepër penale, të mos kenë vepruar thjesht për të dhënë një rezultat të pritshëm, qoftë nga opinioni publik, qoftë edhe për ushqim mediatik. Le të shpresojmë që nuk është ky rasti. Ndërsa problematika që mbetet për të diskutuar gjithmonë është që ajo zonë mbetet një ndër zonat më problematike për efekt të faktit të mos ushtrimit edhe të siç duhet të detyrave në rang institucional, duke filluar që nga baza që fillojnë me marrjen e informacioneve, me zhvillimin e tyre, pra le të krijohet një siguri e rendit publik në atë zonë që normalisht edhe ata qytetarët asaj zone e meritojnë dhe ju duhet. Ndërsa për aspektin e të hetuarit, pra që kosa është një çështje në hetim, nuk mund të jemi as shumë optimist, as shumë pesimist, duhet të themi që të shpresojmë që organet janë në rrugun e duhur për të gjetur autorin. Pyetja fundit lidhe me këtë pjesë të kol, Kunati Ilir Beqaraj, që mbanë edhe mbiemrat Brahimi dhe Manqellari, konsiderohet një ndër njerëzit më të rrezikshëm botës krimit, i skeduar në disa ngjarje, i dyshuar për një atentat në Milot. Mendoni që duhet hetuar edhe në këtë pistë, sipas jush, fakti që është një personazh që dyshohet për vrasje me pagesë, i lidhur me krim të organizuar, me grupet ku, me cilët ishte në përplasje Gentian në Betja? Nuk po bëjmë në publik për qënë korrekt, pa dashur të ngre akuzë ndaj askujt, por janë detaje që kam suar gjatë investigimit të rastit. Po, policia në fakt edhe për viktimën, kishte një hetim të fundit dhe një dyshim për një pjesëmarrje të tij në një vrasje të fundit të ndodhur në atë qark. Dhe dyshimet shtoheshin mbi të gjatë gjithë kohës, edhe të personave të afërt. Mirë po, ka një gjë në botën e krimit. Atë që policia e ka me dyshime dhe i duhet një provë shkencore, shkresore, e të tjera me radhë për të gjetur një fajsi dhe për të kërkuar një mas sigurie, krimi nuk ka burokraci të tillë, nuk vret mendjen edhe për të gjetur. Me dyshimin më të vogël, eliminon. Me dyshimin më të vogël, ecën përpara dhe kërkon të bëj marrjen e hakut aty për aty. Pra ata funksionojnë pa letra dhe pa një provë shkencore për të, ndonjëherë edhe mund të teprojnë duke dëgjuar vetëm fjalë dhe të dhëna, por në pjesën më të madhe të rasteve, ata veprojnë në këtë mënyrë. Kështu që nuk do të çuditesha që të ketë një lidhje të tillë. Pavarësisht se e thash që në fillim, që është pak e vështirë për t'ia vënë pikën dikujt, sepse armiqtë e tij ishin shumë. Ndaj dhe u rezervova për të thënë, po, për të thënë. Dhe kur janë shumë, ti mund t'i lidhësh të gjithë në një dhe çdo kush prej tyre mund të jetë, por mund të mos jetë asnjë prej tyre në rastin konkret. Duke qenë se jemi në minutat e fundit, në fakt, duke qenë se ka qenë edhe një situatë shumë e nxehtë politike, akuza kundër akuza, duhet të ndalem pak sokol tek reagimet e ish presidentit të vendit, zotit Ilir Meta, ndaj kreut të prokurorisë posaçme, zoti Altin Dumani. Zoti Meta e ka pranuar tashmë publikisht se ndaj tij dhe bashkëshortes së tij, zonjës Monika Kryemadhi, deputete e Partisë Lirisë, ka një hetim nga ana e prokurorisë posaçme. E ka etiketuar zotin Dumani me terma nga më të ndryshëm, në një farë mënyrë ka përdorur një gjuhë thënë sipas meje të papranueshme. Megjithatë, si e keni parë ju këtë reagim të zotit Meta? Çdo njeri që është në akuzë reagon në mënyrë të tillë. Nuk mund të kesh faleminderit që po më heton, faleminderit që po më mbledh prova ndaj meje, pavarësisht nëse janë ato fajsuese apo jo. Të gjithë bëjnë një gjë të tillë. Fundja fundit në procese gjyqësore ku ke marr pjesë, ke parë ndonjëherë në një dënuar thot faleminderit gjykatës për dënimin që më dhe? Jo, nuk kam parë së kohën në një dënuar, por kam parë retorikë ka të tillë. Retorika, vjen se kemi avancuar më tej dhe shteti nuk ju thot më punojnë vetë faleminderit që keni bërë punën tuaj, po ti keni që jo, po do ta kundërshtoj pak së kohën të lutem. Më lër ta mbaroj këtë. Nuk kam dëgjuar asnjë të dënuar të pranoj fajin, shumë rrallë, ose të akuzuar, ose nën hetim. Por ama, nuk kam parë, besoj unë, ose në optikën time mendoj që në një vend tjetër të Bashkimit Evropian, që një ish president, një ish kryeministër, një ish ministër, një ish zëvendës kryeministër, të dalë dhe të etiketoj me një gjuhë të tillë drejtuesin e një institucioni të drejtësisë. Pra në këtë aspekt e shikoj unë. Ka të drejtë ose jo, këtë e vendos drejtësia, është fajtor ose jo, e vendos drejtësia. Ndalemi ke sulmi, sulmi është
Zotëria në fjalë është politikan në rastin konkret. Është ish president, ish kryeminist për të cilën ai nuk e ka respektuar ndonjëherë në mënyrën se si flet edhe si komunikon me publikun dhe fundja fundit ai ish duke bërë një komunikim me çfarë kuptoi unë, komunikim me anëtarët e partisë dhe simpatizantët e partisë së tij për ta mbajtur atë parti në politikë dhe për të dhënë një moto për zgjedhjet e ardhshme. Kjo është ajo logjik për cilën ai po jep. Të gjitha ai do t'i japë një përgjigje të gjitha thashë themeve se mund të arrestohet, se do burgoset, mos harrojmë që është njeriu për cilin ka qenë dy mishin që flitet, arrestohet sot, arrestohet pas nesër, arrestohet gjatë gjithë kohës, sa në një moment gjithë po flitet. Kur ishte jo vetëm për zotin Meta, por veçanërisht patjetër. Për këtë është veçanërisht ky është i vetmi politikan për të cilin është folur një arrestim në 2000-shin, një arrestim 2009-ën, një arrestim 2011-ën, e me radhë dhe nuk ndodhi. Tani kjo është një çështje është a ndihet intimiduar kreu i SPAK apo prokurori i çështjes nga kjo? A kërkon një sulm? A shqetësohet ai nga kjo lloj forme sulmi? Në të kundër, nëse nuk shqetësohet dhe fundja fundit është i përgatitur për atë që do bëj, s'ka asnjë lloj edhe sikur të bërtasi ai, sepse kemi dëgjuar më vonë, un kam parë dënime me burgim përjetshëm kur i është dërguar edhe duke u gjetur fajtor, edhe i godasin prokurorët ose gjyqtarët në brenda sallit gjyqit me letra me gjëra me nuk e kemi parë, nuk e dim reagimin e tij, nëse është ose jo i shqetësuar, këtë do duhet na thot ai, sepse ne nuk kemi nga ta dim dhe nuk mund ta hamëndsojmë, por në këndvështrimin tuaj, Zoti Meta është i trembur, është i shqetësuar, ka diçka që pret, pra si e lexon këtë marrëdhënie, si u thoni që flet me anëtarët e partisë së tij, por ama etiketon një njeri caktuar që është në rastin konkret drejtuesi i prokurorisë posaçme, institucionit më të rëndësishëm, për cilin vetë Zoti Meta ka votuar në kuvend për reformën drejtësi. Po, nuk do të thotë se ajo vota tani edhe bëhet sikur ata e bën reformën në drejtësi. Ishin detyruar me i dhënë, ishin votat e popullit ato. Se ata nuk u përzgjodhën, lindën një ditë e thanë, unë do vendos në parlamentin shqiptar. Këtë e kërkonte i gjithë populli shqiptar dhe ishte një verdikt i popullit të cilët në fakt në një moment ishin të mbi ngopur nga një korrupsion i lartë në drejtësi dhe kërkonin një ndryshim në logjikën e tyre. Pra, ishte një detyrim, populli nuk merr vesh shumë se do bësh ti KLP, KLL apo një KPA. Ai do një ndryshim në sistem kaq dhe ndryshimi në sistem duhet vinte. U zgjodh kjo formë, ka problemet e veta, kjo është një tjetër çështje. A ndihet intimiduar në këtë moment ai që po heton? Unë mendoj që nuk duhet të ndihet, por për ta marrë nga një pjesë tjetër, jo për të mbrojtur në rastin konkret, kemi një gjë thotë të vërtet Zoti Meta në të gjithën. Me që do shkoj unë në burg, mund të kesh një hetim edhe për kundërshtarin tim ai e lidh direkt që unë e kam nga Rama dhe kësaj përgjigje duhet i jepet në rastin konkret. Dhe një shqetësim të vogël në cilën duke dëgjuar që Zoti Dumani dhe më herët ka thënë, kërkoj Zoti Meta, nëse dikush ka kryer krim, qoftë edhe kryeministri, SPAK duhet ta hetoj. Këtë nuk presim na e thot ai politik Zoti Meta, as Zoti Berisha, por ai politik është duke bërë. Por në një pikë mua duket tepruar, për shembull, thërritja dhe ai është duke e përdorë thritja e vjerës së Zotit Meta. Shiko, mamaja e dikujt, ne dim, kodin e procedurës penale, unë nuk jam në jurist, por një nën nuk thirret kur për të fajsuar vajzën edhe si kur ta dishje të e ka bërë. O e akuzon, po për çfarë e thret? Për të bërë show. Se me çfarë di unë, një nëna dhe babaj nuk thirren kur nëse din në i gjë për fëmijën e tyre. E para. E dyta, në rastin konkret, nëse është akuzuar, akuzohet vi me avokat. Që të thret një grua në mosh? Psho, po nisi këshu me i thret prindrit e gjithve atyre që po qonë në akuz aty, pastaj dhe bëj histori Big Brother jetë, do të ketë i qik kujdes në... Sepse, a ka kodi procedurës penale? Që nuk ka mos kallëzim krimi për prindrit e dikujt. Babaj dhe nëna nuk kanë fare të... Atere, edhe nëse ti dyshon, thritet në akuzë, që e thret për shohë e thret një gruat vjetër atje në... Edhe kjo është, dhe kjo i e patit një... A intimidohet SPAK-u nga kjo?
Ja, nuk pyesim, po them fare zonjën, në Ymeraj. Zonja Ymeraj, ju keni shërbyer brenda saj godinë, është dhe e bukur në fakt, e gjitha prej xhami. A intimidohen prokurorët kur politika i sulmon, i godet, me apo pa të drejtë, se ne nuk e dim kush ka të drejtë në këtë mes, këtë do duhet ta shohim ditë të vim, po a intimidohet një prokuror? Nuk është rast i parë, rast nuk është rast i vetëm, dhe për mënyrën se si funksionon shoqëria shqiptare dhe për mënyrën se si politikanët tanë në vite kanë mësuar se si të sillen me organet e drejtësisë, nuk shoh që mund të ndryshojnë qëndrime në mënyrën se si ata reagojnë kur kanë një situatë të caktuar me raport me organet e drejtësisë. Po, kemi drejtësinë e re, jo drejtësinë e vjetër, ose këtu ndryshon pak gjëja. Tek ndarja e drejtësisë së re me këtë të vjetrën do të duhet një emision tjetër, ndoshta dhe s'po ndaloj në këtë pjesë. Godina është e xhamt ashtu siç ka qenë, nuk ka ndryshuar ndonjë nga xhamat. Se s'po dua të hyj më thellë kësaj pjese. Ndërsa tek pjesa se si qasen publikisht figurat zyrtare politike, qofshin këta të maj, qofshin këta të djathtë. Unë jam me ato që thotë Sokoli, është qëndrimi i tyre jo në raport me drejtsin apo të shdrejton që ata pretendojnë që po ju bëhet, por në raport me votuesit të tyre. Pra ai ka zgjedhur që të bëj këtë komunikim me ato masën popullore që mendon se e ka apo që mendon që duhet ta ketë në të ardhmen. Ndërsa pjesa e raporteve, ajo që shihet në fakt, se nuk është situata vetëm me Zotin Meta, ka disa, po t'i hymë dhe po t'marim, shpalosim, shtypin e përditshëm, median e shkruar, emisionet televizive, ka një qasje të politikanëve tanë në raport me veprimet apo me mos veprimet që ata mendojnë që qoftë edhe prokuria e posaçme aktualisht duhet të bëjë, të tillë që janë gjithmonë në rol kritiku, që do me thonë që jo vetëm tani me drejtsinë e re, por në asnjëherë mungon ka një mungesë të theksuar të respektit kaqshi detyrës që ata njerëz ushtrojnë. A ushtrojnë ata njerëz detyrën në mënyrën e devotshme dhe me përgjegjësi? Se këtë dua të kuptoj, nga se vjen kjo mungesa e respektit, se dakord më përpara e ndanim ne këtë drejtësi, duam apo nuk duam. Tani mendohet një drejtësi e pastër, e kulluar, e vetuar, e mbështetur nga amerikanët e tjerë me radhë. Pra si e shihni ju këtë raportin? Shiko, unë pashta dhe ndoqja në fakt sot, ato që u bën në rangun e informimit publik, reagime, Këshilli i Lartë i Prokurorisë që reagojnë të tërë, që në fund të ditës, unë nuk mendoj që asnjë reagim politik, asnjë zyrtari mund të intimidoj apo mund të shqetësoj prokurorinë e posaçme në punën e saj, sepse kjo duhet të ndodhë. Ai shqetëson që është një pjesë tjetër. A mund ta konsiderojmë, se kam vetëm 30 sekondat e fundit, a mund ta konsiderojmë normale gjuhën e ish presidentit ndaj një drejtuesi prokurorie, cili do të qoftë ai? Jo, s'ka pra, kushdo që tjetë, nuk po flasim për emër. Shënjestrimi individual, unë e kam provuar nuk urris, pra në rastin tim konkret, është një shënjestrimi individual, kur ti e duke bërë dhe duke punuar në emër të shtetit, është një gjë që nuk duhet bërë. Por, si që po e them, nuk ka të bëj me interpretimin e drejtësis, ka të bëj me qasjen politike. Faleminderit Elisabeta Ymeraj për gjithë kontributin në shënjestër. Faleminderit Sokol Bregu, gazetar, drejtues i emisionit Kap Çatkavash në MCN Televizion. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni në shënjestër. Për këtë mbrëmje ju lë takim të mërkurën e ardhshme në orën 19:30. Deri atëherë, natën e mirë.